tani përmes një kronike do të shkojmë në Istog, gjëgjësisht në fshatin Shushic, për të sjellë rrëfimin e zonjës Violeta Aliaj, një grua e fortë e vendosur e cila që nga viti 2020 i është futur botës së bletarisë, duke treguar një dashuri dhe përkushtim të madh në këtë disiplinë. Pavarësisht se gjatë rrugës pati sfida paragjykime, ajo thotë se përkrahja e bashkëshortit dhe familjes ishte shtylla kryesore që e motivoi të ecë përpara. Rrëfimin e saj të plot juftoj ta ndjekim bashk. Ndodhemi në fshatin Shushic të Ol të komunës së Istogut, këto te zonja Violeta Aliaj, e cila merret me bletari dhe tani e kam pranë vetës ku kemi realizuar një intervistë për gjithë punën e saj në sektorin e bletarisë. Faleminderit shumë për kohën. Faleminderit edhe për gjithashtu që ne keni gjetë kohën të vini në bletirën tonë. Është kënaqësi gjithmonë me realizuar intervista me gra të forta si jo në vendin tonë, që të cilat e punojnë tokën edhe merren me bujqësi edhe blegtari. Spari po duhet ta uru Ramazanin, se kemi hyrë muajin e shenjtë të Ramazanit, një agjerim sa më të lehtë. Faleminderit shumë. Atëherë zonja Violeta tregon pak a shumë për punën dhe përgatitjet që i bëni tash në këtë sezon. E di që tash është sezona pothuajse e vdekur ende për shkak që nuk munden me u hap kosherët, po besoj ato punë e përditshme ju vetë se i përfundani. Po, këtë kohë tash të fillojmë të kosherët i përgatisim ramat, për gjatë verës i kemi përgatita me ushqimin. Në këtë kohë tash nuk është që hapën kosherët, se tash mundesh edhe vetëm me ditë se na din mitrazu që janë mirë këtë kohë edhe që i kom një ditë që kanë koha e mirë, i kom hapë. I ke shiku? Po, i kom kontrollu, po mirë janë. Mirë, me ushqim mirë janë. Që sa vite merresh me bletari kështu? Na trego pa atë historikun tënd të punës, edhe nga se fillova. Po, ja kam filluar me që 5 vite me 2 koshere. Sa për familjen, po atë që kanë kërkesë për mjaltin shumë, edhe jam shku të zgjeru bletirën, tash të mirë. Tash sa koshere i ke? Tash të 35. Hajde afrohemi kështu, 35 koshere dhe çdo ditë merresh me to, po a është lodhje për ty? Jo, as pak. Më kujdes për bletët? Jo, s'është as pak lodhje, është kënaqësi të punoj me bletat, se janë shumë bekumë jam shumë të mira, ka është kënaqësia më e madhe që të merresh me to. Nga erdhi ideja mu marrë me bletari? Kur fillove me 2 koshera? Ja, kom fillu 2 koshera. Kush të bindi me fillu me bletari mu marë? Dashni që kam për to. Kam qef në blet, edhe ja kom fillu me 2 koshera blet. Mirë, tash të përjes puna. A more gjitha një orit në fillim, ke pas fështirë me dëpërtu? Jo, në fillim kem pas trajnime. Kem pas trajnime shumë, edhe kem pas edhe kur desh me kontrollu është pak më e vështirë fillimi, se duhet me një bletar që ka njëri edhe të merre me ndihmu. Mirë ka shku. Po cilat kanë qenë ato sfidat më të mëdha në fillimet, në vitin 2020 kur fillova? Besoj atëherë ka qenë edhe pandemia, shkak që nështë krejt njerëz janë kthy në përfshatra, në përvende dhe janë marrë diçka me bujqësi apo me natyrën. Sa ka qenë e vështirë për ty me vazhdu edhe me shku me marrë trajnime për bletarin edhe me u kujdes për to. Besoj ma herët është marrë dikush me to? Ma herët para lufte kemi pas, ka pas, kërë më ardhën në këtu kam pas blet. Po jënë konë ma... Kërë arë nuse? Po, kërë më arë nuse kam pas blet, po konë tjetër kontrole tjetër, tash të është ma në ryshe krejt për atë heshët të diçka tjetër.
Si e mbarë mend atëherë që qenë kujdes për bletë? Atëherë kemi pas... Edhe që ka ndryshu tash? Ka ndryshu se tash kemi kontrolën ma shumë për bletë, atëherë kemi pas dërtapi që e kemi qitë bletëve, edhe ka mjaftu, e kemi kry, edhe kur e konë vjelja e mjaltit normal, po tash si kemi ma shumë edhe kundër smundjeve, që i trajtoni, po kundër smundjeve, si varoja që është, pesta amerikane. Me qëka i trajtoni? Edhe a janë shfaq në bletishtën tonë këto lloj smundje? Jo, varoja po pesta amerikane jo asnjëherë. Si mundesh me vrejt varojën këtë lloj smundje? Varojën e verës ma shumë të verës, tani janë shtapyqa që jo qesin për trajtim, veç bëj hiek, adhe një hiek që mirë është, nuk është diçka që kam shumë dëmtim të to, mirë është. Kur fillove me 2 koshere, edhe ju tregove familjarëve që po mirësh me bletari, si kanë ato reagimet e tyre dhe atë ndihmojnë ata? Po, burrin sidomos shumë, edhe fëmijët, nuset, familjarisht merren me bletari. E dojnë tanë, nuk është që e dojnë, se kurse dojsh bletën, nuk mund është me arritë qa qëllim që dojsh me arritë, po familjarisht e dojnë me bletari. Cili ka qenë qëllimit me arritë kur fillove me 2 koshera? Për familjen njëherë, ja kom fillu, thëj që adin se mjalta që është për shëndetin edhe tani ja kom fillu për familje, tani për konsumatorë, se shisha që kanë shumë kërkesat mëdha. Si nis dita? Trego ma pak atë rutinën tënde kur zgjohesh në mëngjes edhe vjen këto, po e shohim që e ke një kopsht shumë të mirë, përveç bletëve ki edhe pula, e ki këtë serën këto, trego ma pak a shumë edhe pemishte ki. Po, edhe pemishtën gjatë na trego pak atë rutinën tënde të përditshmërisë. Në mëngjes, zgjohem në mëngjes, kur të vijë i kontrolloj bletat, e ndalë dhe është qetësimi i shpirtit për të bletë, kur të verë se është një zhurmë shumë e lehtë, shumë e mirë, edhe pula që i kemë mëngjes që i ushqejmë, me sirët është i verës që merrem, me pemirësin që e kemi atje në altë, ma largë tujt e kemi edhe atje, shkojmë prej krastitën që e bojmë, e tana prej që e fillojmë pranë verë. Çfarë lloji pemishte e ke? E kemi kumbull edhe gështajn. Po, sa are apo hektar kemi? Po, 30 e kemi gështajn. 30 are? Po, edhe 30 kumbull. Edhe 2 hektare kemi grur, mbjellën. Po, do më thane punon edhe tokën? Po, edhe tokën e punon, 2 hektare kemi grur. Krejt këto e bën me bashkëshortin tënd edhe fëmijët? Sa është i mirë ky fshat? Shumë është i mirë. A është toka e mirë për grur edhe për... Po, mirë është. Sa ndikon klima sa i përket bletarisë? Në vitin 2025 ka qenë pak ma e vështirë sa i përket kësaj sektori? Ma e vështirë se lula që i prishi bura në fillim, ma e vështirë, po na i kemi dërgu bletat në Bjeshk. Do më thani këni vendin atje? Po, e kemi vendin atje, shumë i përshtatshëm, shumë është i mirë, edhe ka pas mjallë mjaftueshëm mirë, për qëto koshe që këm pas, nda e knasnë me qëto mjallë që e kemi nëzirë. A i dërgani kështu çdo vit në Bjeshk? Në cilën Bjeshk? Bjeshk tona i kemi dërgu. Për vjetë i kemi dërgu mas pare, e tash menoj edhe si vjetë me qu. Gjitha kosherët kështu i dërgani atje? Pak i kemi lanë shpi, po edhe do i kemi qu, Besoj atje është natyra ma e mirë për bletë. Po, ma e mirë është edhe jep ma shumë se... Rendiment. Po, rendiment e jep ma të mirë. Po, a të bjanë kështu me udhëtu çdo ditë? Çdo tretën ditë. Çdo tretën ditë shkon në Bjeshk? Po. Po, tregom pak a shumë tash për mjaltin. Çfarë lloj mjalti ke? E tregove që e ke mjaltin e Bjeshkës? E kemi mjaltin e Bagrinit, mjaltin e Levadit edhe mjaltin e Bjeshkës. Secila ka vlerat të ushqyset shëndetësore, i ka secila mjalti ka... Cila është ma e vështirë me u kujdes edhe me u nxjerr, apo është e njëjta procedurë? Njëjta procedurë për nxjerrje është e njëjta. Po çka dallon të ato? Njëjta procedurë për ka nxjerrje është e njëjta, pra vlerën e ka më shumë të Bjeshkës. Po, edhe kushton besoj ma shtrejt? Po, ma shtrejt kushton. Sa e shat kështu 1 kilogram? Edhe a ka arrit të e pas parasysh rritjen e standardit edhe investimet që i lyp bletaria, që ju me i rrit edhe paka shumë çmimet? A ka ndodhur kjo te këte? Po se tash këto që janë rritja e
standardet që kemi përkujdesim për to, janë rritë çmimet ma shumë, edhe mjalta shkon pak ma shtrejt. Ju ushqimin e bleni nuk e përgatit një vetë, ushqimin e bletve. Po, edhe besoj këto janë ato investimet që ju dëhet. Po, normal se na se kemi aladin, se tash që kom nis ma fillestare që jam, ala s'ko mujt me badin për me maru po gaqet veç, po duhet me ble. Po, i ke ndonjë pajisje të andën, të kanë ndihmu qoftë komuna i Stogut, apo... Po, komuna i Stogut. Se i përket edhe subvencioneve? Po, edhe për centrifugu është kryerjen e dyllit, edhe po mirë. Sa je e kënaqur me ndihmën që ja u dhuron shteti fermerëve, e sidomos grave? Po, të bletat është pak më e ulët, po të morë parasysh që she kem këtu në Kosovë, mirë është, nuk ka keq. Nuk do të më anku. Sa të bën të lumtur ty si grua që ja ke dalë, ke fillu nga zero, edhe ja ke dalë tash me këtë numër që e ke, dhe besoj që në talë më ndonë me e rritë. Po, mirë tash me ne edhe me zhru apet mbletishtën tonë, jo me që kash, po me zhru që po jetë mirë çdo sen, mirë është. Ka sa kilogram nxjerr kështu gjatë vitit? Vjetë e kem pas dhe 150 kg, me 12 koshere, që i kom dërgu që ato 12 bjeshka, dhe këtu nuk është që s'ka pas rendiment, edhe këtu ka pas, po jo si bjeshka ka pas ma mirë. Qësh arrite me i bind njerëz për me i ble mjaltin? Cilësia mjaltit e kanë morë ka 2 kg, ose 1 kg, tani... Fillove nga fshati njëherë, ma nga fshati, tani kur kanë morë, edhe 1 kg, tani kanë prosit apet ma shumë, dhe im 15. Në Shqipni, në Zvicër. Cilin e kërkojnë ma shumë? Mjaltin e bjeshkës. Mjaltin e bjeshkës edhe pse ma i shtrajnët? Po. Sa kushton mjalti i bjeshkës? 30. 30 euro. Mendon me rrit me rrit çmimin apo me qëndru me këta? Jo, njëherë me qëndru me këta. Me varësisht që shë kemi në Kosovë kushte që janë, edhe pak standardet më shku edhe me, edhe që po kanë shpenzime blet, po mirë është. Cili kish me qeni mesazh për gratë edhe vajzat e reja që e shohin këtë intervistë dhe dojnë mu marrë në të ardhmen me bujqësi apo me bletari? Çfarë do puna? Vajzave dhe grave kësha thonë se mos mu ndalë, si çdo sen që t'ja fillojsh kemi arrit me sukses. Si unë që kom fillu 5-0 me 2 koshere, tash që kom arrit dhe në 35 koshere. Edhe mendon ende me rrit numër? Po, edhe ende mendoj me rrit numër në bletëve. A ke pas para gjykime kur je dalë në treg? Me atë pjesë nuk mirë shumë, po në mendoj se nuk du të më konë e para gjykume me femra. Se aja që cilën punë që t'ja fillon, aja ja rrit e delë. Po, s'ban me u dërzu edhe me i ndëgju ato fjallë që qarkullojnë kështu? Jo, kor, se ja arrin qëllimin që ata që t'ja vendosë, ne fillim edhe ja arrin qëllimin. Unë të falenderoj shumë edhe të urej shumë suksesën të ardhmen. Faleminderit edhe për ju gjithashtu.